zonjat dhe zotrim ishte takohme në ekranin e servisit publik me intervistën e javës, ku padyshim tema e kësaj jave është deponimi i dorëheqjes së parevokueshme te krye prokurore speciale Katica Janeva, si dhe lidhshmëria eventuale e Janevës me arrestimet e fundit. Për të sqaruar këto dhe më shumë dilema rreth kësaj, bashkë bisedoj me ekspertin e çështjeve juridike Nasr Zyberi. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në TVM2. Faleminderit. Si e komentoni dorëheqjen e krye prokurore speciale Katica Janeva nga PSPA? Dorëheqja kryeprokurorës publikisht është arsyetuar nga vetë ajo si akt për të deblokuar procesin e ndryshimeve në ligjin për prokurorin publike, në të cilin parashihet edhe inkorporimi i prokurorisë speciale. Dhe me që VMRO DPMNE-ja, pra partia kryesore opozitare, çdo herë ka pas vërejtjet e saj kundër një personaliteti siç ka qenë Janeva, ajo me dorëheqjen e saj deshi të dëshmoj se ja unë tërhiqem nga posti të cilin e mbaj vetëm të deblokohet të procesi. Por kjo është ana e parë e problemit e cila publikisht dihet. Në media shpekulohet se dorëheqja e kryeprokurorës nuk është e bazuar në motivin e saj për të deblokuar procesin, por në një proces tjetër të cilin e udhëheq prokuroria e përgjithshme publike dhe atë sektori për kriminalitet të rënd, e në të cilin supozohet se kryeprokuroria speciale mund të jetë e involvuar, dhe si pasojë një hetimi të ktill që po udhëheqin organet e hetuesisë, i është marrë edhe telefoni që mund të jetë pra një korpus delikti për hetimet e më të tjeshme. Çfarë shtyi Janevën të dorëhiqet dhe cila është arsyeja e vërtetë që ajo ndryshoi mendje të mos garoj për mandat të dytë në PSP? Edhe po të mos ishtë do në thotë kjo aferë rreth këty rasti të cilin e udhëheq prokuroria e përgjithshme, unë mendoj se Janeva është konsumuar në këto 2-3 vite sa e ushtron këte funksion të saj, dhe mendoj se ka qenë e lodhur për të vazhduar edhe më të tjerë, respektivisht për të mandatuar edhe njerë. Dhe e dyta, ajo e ka të qartë se VMRO DPMNE-ja nuk do të jetë pro zgjedhje se saj të më të tjeshme, ndërsa çdo ndryshimi ligjit për prokurorin speciale kërkon mbështetjen edhe të VMRO DPMNE-s, respektivisht ligji parashë që ndryshimet eventuale në ligjin për prokurorin speciale të bën me 2/3 të votave, që nën kupton edhe mbështetjen e VMRO DPMNE-s, zatën edhe sjellja e këtij ligji është bërë me firmën e 4 liderëve të atëhershëm të partive politike, të cilët kanë dhënë përkrahje për sjelljen e këtij ligji dhe emrimin e Katica Janevës për krye prokurore special. Çfarë fshihet pas këtij vendimi të prerë të Janevës? Po që mund të fshihet, unë pak e përmenda, mund të jetë do në thotë indicia se ka mundësi që Janeva të jetë përfshirë në hetimin që zhvillon prokuroria e përgjithshme në aferën e ashtu quajtur kushtëzim i disa biznismenve dhe mitëmarrje për favore të cilat ka mund që të jetë prokuroria speciale. Por të gjitha këto janë supozime, sepse prokuroria e përgjithshme ende nuk ka dalë me të dhënat se çfarë ka hetuar deri tani dhe çka ka zbuluar. Ekziston ndonjë lidhje mes kryeprokurorës speciale dhe grupit të akuzuar për mitëmarrje, për shantazhe dhe për shpërlarje të parash? A e kreu Janeva misionin e saj për të cilën u përzgjodh në PSP? Në qëfë se këtu përfundon misioni i kryeprokurorës speciale dhe përgjithsi e kësaj prokurorie speciale, unë mendoj se nuk e ka kryu misioni në vetë, për arsye se spari nuk arriti që ti hetoj të gjitha rastet për të cilat kishte indicie në përgjime se janë kryer vepra penale. E dyta, deri në përfundimin e afatit për ngritjen e akt akuzave, prokuroria speciale aktualizoi respektivisht ngriti vetëm 18 raste që janë do të pajtohen numër shumë i vogël. Nga këto 18 raste ajo arriti që të finalizoi vetëm 4 prej tyre, prej cilve vetëm për njënin ka akt gjykim përfundimtar nga
institucionet e drejtësisë respektive gjykata. Dhe atë për rastin më të lehtë, siç e dini, për rastin Tanku, në të cilin pra u dënu ish kryeministri, ministri e punëve të brendshme dhe ndihmës ministri, dhe do të kisha thënë rasti më i vogël në gjitha ato aferat të cilat u zbuluan, në të cilat supozohej që ka, do të thotë, keq përdorim disa qindra milionsh parave të taksa paguzve të qytetarëve të Republikës Maqedonisë Veriut. Zotri Zyberi, ti bim drejt, a dështoj janë neve në sjellin e drejtësisë në vend? Po, në qëfë se këtu edhe njerë përfundon misioni i saj, mendoj se Janeva jo vetëm që ka dështu në misionin e saj, por Janeva pra mund të përballet edhe me drejtësinë për vepra për të cilët që ironia e fatit jetë më e madhe ka qenë e kompetente për ti ndjekur. Cilat janë dështimet dhe arritjet e saj gjatë kësaj periudhe në kryer me PSP-n? Dështimi i parë i PSP-s është që nuk bëri selektim të proceseve për nga pesha. Pesha edhe financiare edhe politike. Dhe sigurisht që akuzat e para të cilat dështet të ngren kjo prokurori do të ishin me përgjimin e palejuar dhe pastaj me aferat korruptive të cilat janë disa qindra milionshe. Dështimi i dytë është se nuk arriti në fatin e paraparë prej 18 muajsh sa e parashit e ligji që të ngren gjitha akt akuzat. Dështimi i tretë si pas meja është që prokuroria speciale vazhdoj të një hap raste edhe pa qene autorizuar, për çka gjykata supreme u dash që të bjerë vendim me të cilin një farë mënyre jep instrukcione gjykatave të shkallëve më të ulta se si duhet vendosin, dhe të gjitha pastaj vendimet e gjykatave të hudhen në ujë si rezultat i vendimit. Cila është arsye atëherë që vazhduan të hapnin lëndë pas kadimit të mandatit të tyre? Pas skadimit të afatit, ata kanë shpresuar, supozoj, se do të ndryshohet ligji për prokurorinë speciale dhe do të zgjatet afati për ngritjen e akt akuzave dhe në një farë mënyre këta lëndë do të vazhdojnë në procedurën gjyqësore më të tje. Fatkesisht, si që dihet, pra deri te vazhdimi këti afati nuk erdi dhe nuk besoj se do të ketë rast që prokuroria speciale ta vazhdon afatin për këtë lëndë duke pas parasysh ngjarjet e fundit. Çfarë lidhshmëri mund të ketë Janeva me të dyshuarit e fundit për gjuarë këtim të një afaristi? Lidhmëria mund të jetë duke pas parasysh se personi i akuzuar akuzohet pikrisht nga prokuroria speciale. Një, e dyte. Fakti që këty personi të akuzuar edhe për kundër faktit që ju caktu para burgim, mbrenda 30 ditve u lëshu nga para burgimi në para burgim shtëpiak, ju këthy dokumenti i udhëtimit dhe a i filloj që të qarkullon në për gjithë botën, ishë indikacion se si mundet një akuz për shpërlamjet parave prej 10 milion euro të trajtohet në mënyrë kaq të lehtë, duke pas parasysh se pak më parë prokurori speciale i akuzuari kryesor, kryeministri i shtetit, të cilit ju mundësun një farë mënyre që të lëshon shtetin dhe të kërkon azil politik në Hungari. Duke pas këtë fakt parasysh, është e pa kuptim se si përfaqësuesi i prokurorisë speciale në gjykatë është pajtuar, sepse ashtu është vendimi i gjykatës, se përfaqësuesi i prokurorisë speciale është pajtuar me ankesën e avokatit mbrojtës të personit të akuzuar që t'i shëndrohet para burgimi me para burgim shtëpiak dhe t'i kthehet dokumenti i udhëtimit. Kjo ishte indikacioni i parë. Shpekulimet flasin se djali i prokurorit speciale është i punësuar në televizionin që pronari jo formal është i akuzuari i parë për këtë aferë. Në opinionit dhe në tani nuk ka informacione tjera, por gjitha këto të quen edhe si shpekulime, mund të jenë indicje që prokuroria mund të faktoj me hetimet e më të tjeshme dhe të gjej koneksionin eventual mes personave të akuzuar dhe prokurores speciale.
Cili është shpjegimi që ja neve si e konfiskuan telefonin celular? Marja e telefonit nga ana hetuesis për të parë lidhja eventuale mes personave të akuzuar, personit që ka paraqit rastin dhe krye prokurorës, është me gjithate një indicje që mund qytetarët të fut në shpekulime se ekziston lidhëmëri kauzale mes krye prokurorës dhe. Por kuptot, nën supozim të prezumpcionit pafajsisë tan kohën, organet kompetente duhet që të dalin para opinionit me informatat sakta. A mund të konkludohet se Aneva u nëpërkëmb vetë me lëndën perandoria? Spari është indikative se rasti perandoria është hap pasi ka kalu afati për ngritjen e akt akuzave. Pas aty 18 muajshi. Që do të thotë, ka fillu hetime për një rast për të cilin mbas ligjit ajo s'ka pas drejtje ta bën. Është dyshimi i parë. Dyshimi i dytë është ai se si akuzohen disa persona për shpërlamje të parash për 10 miliona dhe pastaj lehen që të jenë të lirë, madje u kthehen edhe dokumentet e udhëtimit. Aq më tepër kur paraprakisht një person tjetër, afarist i njohur, e akuzoi këtë televizion se merret me kushzime dhe kërkon mitmarrje nga pronari i kompanisë së caktuar. Këto ishin çështjet për të cilat opinioni ka pas indikacione se diçka ndodh. Një nga pronarët e portaleve ka shkruar në vazhdimsi, ndonse me pseudonime, për çka edhe në parlament në pyetjet e deputetëve u hap çështja si e diskutueshme, për çka kryeministri tha se organet janë duke zbatuar hetime. Prej fillim të këtij viti, PSP ka qenë po ashtu objekt i shumë spekulimeve, nëse ju kujtohet për shembull me shpërthimin e tubit të ujësjellësit në hapësirat e PSP-s, tani me deponimin e dorëheqjes së saj, dikur PSP ishte shumë më aktive se sa tani kohëve të fundit. Me çka arsyetohet kjo? Çfarë po ndodh brenda dhe jashtë PSP-s kohëve të fundit? Këto veprimet që i përmendët ju nuk mund të arsyetohen, nuk mund të arsyetohet me e shpërthimin e tubacionit të ngrojes qendrore me çka lehet indikacioni se mund të jenë shkatruar materiale për të nevojshme për procedurat e caktuara. Fakti plotësues përveç këtyre që ju that i daljes së disa përgjimeve që sot po publikohen, po ashtu është një indikacion se a mund të jetë i lidhur me prokurorin speciale, duke pas parasysh se gjitha përgjimet kryeministri aktual thotë se ja ka dorëzu prokurorin speciale, atë shtrohet pyetja, prej ku dikush mund t'i disponon këto përgjime. Pra, ka shumë veprime të cilat lanë hije në punën e këtij institucioni, i cili për hir të vërtetës, kur është themeluar në vitin 2015 dhe kur janë zgjedhur prokurorët ka pas një mbështetje do të kisha thënë euforike të qytetarët dhe ka ekzistuar një shpresë se do të jetë institucioni i cili do të mund ta lufton seriozisht kriminalitetin në strukturat e larta të pushtetit. A do thotë kjo se PSP nuk e përmbushi misionin për të cilin u themelua dhe ende lep për të dëshiruar? Sigurisht që me kaq prokuroria speciale nuk mund të thuhet se ka kryer misionin e vet, duke pas parasysh se deri tani prokuroria speciale ka vetëm një rast të mbyllur gjyqësor, ka 3 persona të dënuar dhe kjo është jashtë çdo koncepti se ka pas sukses një institucion i tillë. Përkundrazi, do të thotë deri tani ka dështim serios në aktivitetin e saj, por ky dështim për hir të vërtetës duhet të thonë edhe kjo, se nuk është mbar ekskluzivisht nga ky institucion. Vet fakti që në Maqedoni pas themelimit të prokurorisë speciale nuk u formu edhe gjykatë speciale. Në një kohë derisa ish
qeveria ishtë në pushtet, pra VMRO dhe PMN-ja. Organet e jetuesis e sabotuan në mënyrë permanente punën e këti institucioni, edhe policia, edhe prokuroria e regullt, pra prokuroria e përgjishme, edhe gjykatat, kjo institucion mbet si një zë i vetmuar në shkretir. Edhe në periudën kur më së tepër priteshin rezultate, prokuroria speciale ishtë e sabotuar në aktivitetin e saj për të treguar rezultate më të mira. Kush duhet të zëvendësoj Janivën? Ristos Kafetaj apo dikush tjetër? Unë mendoj se spari do të duhet që pushteti, shumica parlamentare, në bashkëpunim me opozitën, të meret me ndryshimet e ligjit për prokurorin e përgjishme, në të cilën do të zgjidhet edhe statusi i prokurorisë speciale. Çfarë zgjidhje ligjore atër si pas jush, zotëri Zyberi, duhet të ketë për PSP-n? Kjo do të ishtë çështja kryesore e politikës, ndërsa kush do të jetë pasardhës i Janivës është te krejt irrelevante. Spari për faktin se po të ndryshohet ligji, më nuk do të ketë krye prokuror special, ndërsa ky institucion do të inkorporohet në prokurorinë e përgjithshme dhe ajo do të funksionojë vetëm si një sektor në kuadër të prokurorisë përgjithshme, që do të thotë subordinimi do t'i kalon prokurorit përgjithshëm e jo ndonjë prokurori special. E para, e dyta, kompetencat e prokurorisë speciale, duke nën kuptuar këtu edhe më vetësin në subordinim, më vetësin financiare dhe të funksionimit, do t'a humbë. Dhe prandaj nuk do t'jetë shumë me rëndësi se kush do t'jetë njeriu i parë i këti sektori në kuadër të prokurorisë përgjithshme, sepse do të barten kompetencat në prokurorinë e përgjithshme publik. Më intereson mendimi juaj, a duhet PSP të vazhdoj të jetë institucion i pavarur, apo e njëjta duhet inkorporuar në prokurorinë e përgjithshme? Pas këtyre ngjarjeve të fundit, unë mendoj se prokuroria speciale kërkon një remont përgjithshëm. Do të thotë, duhet të ndryshojë edhe ligji, por edhe struktura kadrovike. Dhe nuk do të mjaftoj vetëm kaq. Në qoftë se prokuroria speciale ka ide që të merret seriozisht me luftimin e kriminalitetit në strukturat e larta politike, do t'i duhet edhe gjykatë speciale. Vetëm si e këtill, do të thotë, është punë Sizifi dhe mendoj se edhe një person tjetër që mund të zavendësoj Janivën mund të tregohet i pasuksesshëm. Jashtë asaj që Janiva pra tani është në ndyshim serios se mund të jetë involvuar në aferë kaq serioze. Apo vëreni për momentin një sinjale se prokurorët special të PSP-s ndalin ka ndalë po distancohen nga Janiva? Unë supozoj se konferenca për shtyp që mbajti prokurorja Ristevska së bashku me ekipin tjetër, ishtë indikacioni parë se ata janë të kujdesshëm në kuptimin që edhe nuk e sulmojnë, por edhe nuk e mbrojnë, që është një qëndrim korekt. Do të thotë në qoftë se ka elemente të përfshirjes eventuale të Janivës në këtë aferë, ajo duhet të përgjigjet. Një, e dyta, prokurorët tjerë nuk mund të jenë viktim e sjelljes së njeriu të parë të tyre. Përkundrazi, ata duhet me gjithë integritetin e tyre të vazhdojnë punën. Por, ka edhe çështje tjera, në qoftë se keni vërejt në konferencë për shtyp, prokuroria që ka përfaqësu lëndën për të cilën ngjallet afera është një nga prokurorët e cila o thirë në konferencë për shtyp dhe madje u pyet nga gazetarët se cili ka qenë roli i saj. Dhe ajo u mbroj duke thënë se asë një vendim nuk është nënshkruar nga ana e saj, por të gjitha vendimet që kanë dalë nga prokuroria speciale janë me nënshkrimin e Katica Janivës. Çfarë konkluzësh mund të arrihet nëse marrin parasysh angazhimet e shtuara të prokurorisë së përgjithshme? Unë mendoj se prokuroria e përgjithshme me ndryshimet e fundit kadrovike ka filluar të tregojë një sens
ma të matë në kuptimin e ndjekjes së kriminalitetit. Dhe kjo për arsye që ta zvetnon punën e prokurorisë speciale, sepse të jemi të sinqertë, prokuroria speciale u imponua si nevojë për shkak të bllokimit dhe mos funksionimit të prokurorisë përgjithshme në sistemin juridik të Maqedonisë, në sistemin e jurisprudencës nuk ekziston institucioni prokurorisë speciale. Ajo imponua si rezultati mos funksionimit të institucioneve të para me kushtetut dhe ligjë. Dhe ndryshimet kadrovike në një farë mënyre solën deri të një aktivizim më i madh i prokurorëve që në një farë mënyre e vendën hije prokurorinë speciale. Kjo aferë tani më e demonton atë seriozisht dhe e damton seriozisht. Në qoftë se edhe vërtetohen akuzat të cilat po ngrihen tash ndaj Janevës, kjo do të ishte grusht i rënd për prokurorinë speciale. Dhe prandaj është shumë e nevojshme që spektri politik të ullet dhe të bëjë ndryshimet e nevojshme në prokurorinë e përgjithshme, në të cilën do të inkorporohet prokuroria speciale, por tani duhet të pritet edhe reakcioni i faktorit ndërkombëtar. Sepse imponimi i idesë për ngritjen e këtij institucioni ka qenë me vullnetin, me shtyrjen, me imponimin në po doni të faktorit ndërkombëtar. Dhe reagimet e para të tyre i shifni janë më të matura. Edhe Unionit Evropian, edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, flasin se nuk duhet të ngutemi në vlerësimet e dhëna, madje një nga personat të cilët ka qenë më i zëshëm dhe inkuadruar si lehtësues në këtë aktivitet, shtroi një dilemë që ne nuk kemi informacione. A mund të jetë kjo reagim i strukturave të caktuara për arsye se Janeva ka prek bartës të lartë të funksioneve publike, do në thotë ushtrues të detyrave serioze në pushtet, dhe ata tani ja kthejnë në këtë mënyrë krye prokurorës speciale. Me një fjalë, aktualisht është një mjegullnaj e cila mund të largohet dhe ta kemi situatën më qartë, vetëm qofse institucionet dalin me informacionet të sakta se çka në fakt ka ndodhur. Cili është roli i krye prokurorës speciale, a ka indicje për përfshirje eventuale të djalit të saj, i cili është i punësuar në televizionin, i cili është i akuzuar për shantazhe, dhe cilët kanë qenë rolet në gjithë këtë aferë. Zotëri Zyberi, unë ka që pytje pa ata për këtë intervjistë. Nëse keni diçka për të shtuar e që nuk ju kam pyetur, urdhërani. Unë vetëm du të shtoj që plasja e kësaj afere në fakt do të cilje dëshprim shumë të madhe të qytetarët, të cilët kanë pas shpresë shumë të madhe se prokuroria speciale merret seriozisht me luftën kundër kriminalitetit, dhe në qoftë se ka diçka të sakt për involvim eventual të prokurore speciale në këte aferë, kjo do të ishte një grush shumë i rënd për gjithë qytetarët për të kthyer besimin në integritetin e sistemit të drejtësisë, dhe do të jetë një porosi shumë e rënd të faktorin ndërkombëtar, dhe do të jetë sigurisht pengesë për caktimin e datës për fillimin e negociatave. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit për mundësinë. Të nderuar të lishikues, ne këtu e përmbyllim. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.